Presidenti Ilir Meta ka bërë apel për dialog mes qeverisë dhe qytetarëve lidhur me tarifën e rrugës së Kombit në mënyrë që të shmangen të gjitha përplasjet e panevojshme. Kreu i shtetit ka komentuar edhe vendimin e opozitës për mos bindje civile. Në mesin e debatit politik për tarifën e rrugës Kombit, presidenti Ilir Meta ka apeluar majorancën dhe opozitën për dialog. Kryeqytetari tha se qeveria duhet të jetë me kujdesshme ndaj vendimeve që marr, pasi qytetarët kanë të drejtë kërkojnë llogari. Se i përket dhunës, Meta deklaroi se vendi nuk e ka luksin që të kaput qofë dhe një lule. Meta ka patur dhe një mesazh për thirrjen për të mos paguar taksat. Është domosdoshme që çdo vendim që ka të bëjë me qeverisjen të jetë i mirë studiuar dhe i mirë konsultuar, dhe është e drejtë çdo qytetari dhe çdo komuniteti të kërkojë dhe të forcojë ndjenjën e llogaridhënies ndaj qeverisjes qendrore dhe vendore. Shpresoj në një reflektim të përgjithshëm dhe në vendosjen e një dialogu. Opozita ka të gjitha mundësi të shfrytëzoj instrumentat e saj për të rritur kontrollin parlamentar, ashtu si kurse edhe majoranca besoj duhet të jetë më interesuar për dialog të qëndrushëm me opozitën, me grupet e interesit, me komunitetet, me qytetarët, në mënyrë që të evitohet çdo shkak për tensione të panevojshme. Ndoj se ky vend që ndron në bazë të kontributit të çdo qytetari në radhë parë, por edhe të çdo taksapagusi. Dhe në këtë drejtim edhe qeveria dhe opozita duhet të rrisin në bashkëpunimin dhe transparencën në respekt të qytetarëve shqiptarë në radhë parë dhe gjithë kërkesave dhe pretendimeve të tyre, por edhe të taksapaguesve shqiptarë, të cilët mbajnë edhe shtetin edhe institucionet. Deklarata vjen pak ditë pas banorët e Kuksit i vun flakën kabinave ku bëhej pagesa e tarifës së kalimit në rrugën e Kombit, ndërsa opozita nisi aksionin e mosbindjes civile.